Imazhet e fundit satelitore tregojnë një prani të shtuar ushtarake ruse pranë kufirit me Finlandën, një nga anëtarët më të ri të NATO-s. Foto të konfirmuara nga zyrtarë të NATO-s zbulojnë ndërtimin e tendave, kampanoneve për avion, depove për automjete dhe rinovime në bunker. Një bazë helikopterësh që më parë braktisur dhe mbuluar me bimësi ka filluar të ripërdoret me aktivitet ndërtimor që sinjalizon një zgjerim të mundshëm afatgjatë të infrastrukturës ushtarake. Sipas zyrtarëve të NATO-s, ky mobilizim nuk i ngjau grupimit që parapriu pushtimin rus të Ukrainës në vitin 2022. Për momentin Rusia ka pak trupa në këtë zonë, duke përqendruar në luftën në Ukrainë. Megjithatë, Helsinki e sheh lëvizjen si reflektim të perceptimit të Rusisë për një kërcënim të ri. Kufiri prej 1300 kilometrash me Finlandën është tashmë segmenti më i gjatë toksor që ndan Rusinë me Aleancën Perëndimore. Analistët ushtarak paralajmërojnë se ky kufi, që në pjesën më të madhe shtrihet në rrethin e Arktikut, mund të shndrohet në një pikë të nxehtë në të ardhmen. Në këtë kontekst, trupat amerikane dhe finlandeze kanë zhvilluar së fundmi stërvitje të përbashkët në Arktik për të përgatitur ndaj një kërcënimi hipotetik. Zyrtarët e mbrojtjes finlandeze vlerësojnë se nëse lufta në Ukrainë përfundon, Rusia do të përqendrohet sërish në forcat në kufi me Finlandën, duke trefishuar praninë ushtarake atje brenda 5 viteve. Ata janë të bindur se kjo është vetëm çështje kohe.